60 e katër lindje janë realizuar për më pak se një vit në maternitetin jashtë spitalor në Preshev, institucion që ndihmua për të themeluar me një shumë simbolike prej 100.000 eurove edhe nga dy qeverit, ajo e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë. Doktoresha Xhelane Ferati ka thënë se materniteti po funksionon në mënyrë normale, ndërkohë që me rritjen e kapacitetit të këtij institucioni do të duhej buxhet shtesë. I falenderojmë të dy qeverive, si Republikës së Shqipërisë, po ashtu edhe të Kosovës për donacionin e dhënë dhe shpresojmë të ardhmen që këtë donacion të na rritet, ne funksionojmë normal deri tani me këto kushte të një spitalit, të themi maternitetit jashtë spitalor. Kemi kryer 64 lindje deri tani. Nuk kemi pas kur farë komplikacione gjatë lindjes ose pas lindjes. Kryetarja Kuvendit Komunal të Preshevës, Ardita Sinani, ka thënë se vëmendja shqiptarve të Luginës është të përqendruar në veprimet e dy qeverive, ndërkohë që nga ato pret shumë. Fillimisht faleminderoj dy qeverit shqiptare për kontributin e dhënë në hapjen e maternitetit në Preshev, pavarësisht shumë simbolike që ishte, ndërkohë vëmendja shqiptarve të Luginës së Preshevës, padyshim se është fokusuar te dy qeverit shqiptare, dhe ne presim për krahjen e pa rezerv, si në aspektin politik, ekonomik, social, kulturor dhe në çdo veprimtari të jetës njerëzore. Ndryshe nga pakicat tjera nacionale që jetojnë në Serbi e që kanë përkraje më të madhe të shteteve AM, shqiptarët e Luginës për herë të parë janë ndihmuar me 100.000 euro në mënyrë simbolike për hapjen e maternitetit jashtë spitalor në Preshev, ndërkohë që nuk kanë munguar deklaratat politike e së fundi edhe vizitat e zyrtarëve të lartë të dy qeverive, asaj të Kosovës dhe të Shqipërisë.